Edhe 654 shkolla të tjera në vend do të pajisen me laborator informatike nga 216 të tillë që janë gati këtë vit shkollor. Lajmi është bërë ditur nga Ministri i Arsimit dhe Sportit Ogerta Manastirliu gjatë vizitës në një prej shkollave të Tiranës, ku e ka shoqëruar edhe kryeministri Rama. Ky investim është një hap i rëndësishëm në zgjerimin e programit të kodimit dhe integrimin e teknologjisë së informacionit dhe komunikimit në kurrikulën e re shkollore për 35.000 nxënës të arsimit fillor. Ky investim në infrastrukturën digjitale, sipas ministres Manastirliu, është një hap i rëndësishëm drejt përmirësimit të cilësisë së arsimit, që ecën dhe zhvillohet paralelisht me trajnimin dhe kualifikimin e mësuesve në aftësi digjitale. Duke punuar për të shtrirë të gjithë rrjetin e laboratorëve smart, 654 laboratorë smart në 2 vitet e ardhshme do të instalohen jo vetëm në sistemin 9-vjeçar, por edhe në gjimnaz. Duke punuar fort jemi dhe për trajnimin e mësuesve, sepse gjithë këto kompetenca dhe aftësi që ti transmetohen nxënësve, duhet që mësuesit të jenë të trajnuar. Tashmë në fazën e parë ne kemi trajnuar 200 drejtuesit të shkollave, zyrat arsimore, sepse dhe mirëmbajtja e laboratorëve është e rëndësishme të dish si këtë laborator t'i bësh funksional edhe për lëndët e tjera. Sipas ministres, këtë muaj do të nisë edhe trajnimi i 400 mësuesve të arsimit fillor, ndërsa programi kombëtar i zhvillimit profesional të mësuesve synon të trajnojë rreth 16.000 mësues për metodat më efektive të mësimdhënies. Investimet në infrastrukturën digjitale dhe trajnimin e mësuesve janë të rëndësishme për të përgatitur nxënësit për sfidat e shekullit të 21.